E pabesueshme, por është e vërtet. Kuksi, skuadra e cila do t'ia plantuminë në Superligës Shqiptare, është finaliste e kupës pasi eliminoi në gjysmë finale Tiranën, ndërsa ekipi i kundërshtar është Egnatia, fituesit në fuqi të kompeticionit. Pas ditën e së mërkurës, Kuksi u mposht në ndeshjen e kthimit nga Tirana në Erol Benja, përballje e cila u mbyll në shifrat 1-0 me golin e shënuar nga Ardi Deliu. Verilindorët barazuan në fund të pjesës së parë, por topi ishte devijuar me dorë nga Lamçe, duke bërë që ajta anullohej. 1-0 për Tiranën u mbyll gjithçka, madje edhe shpresa e Bardhebluve për të kaluar më tepër, faktin se ndeshja e parë u fitua nga Kuksi 2-0 në shtëpi. Në përballjen tjetër të luajtur në Loro Boriçi, Vllaznia u duk se do të përmbyste humbjen minimale të ndeshjes së parë, pasi në shtëpi zbllokoi shifrat me Ali Vodën, duke kthyer baraspeshën në rezultatin e të dyja sfidave. Në 90 minutësh u mbyll me vetëm një gol të Shkodranëve, duke bërë që të akordohej kushtesë për 30 minutash, ku i përheshtmi Jurgens Montenegro riktheu ekuilibrat në fushë, ndërsa 120 minuta u mbyllën në barazimin 1-1 e me rezultatin total 2-1 për Rogozhinasit, të cilët synojnë të fitojnë trofeun për herë të dytë radhazi, ndërkohë Kuksi do të synonte të tretin në histori.